Që në pas kanë qushtu me tradhëti balneve. Me deke me tradhëti. Me deke me tradhëti, sa zunë arru në hajrë. Dyshan që me tradhëton gruja edhe hymë taksi. Edhe hymë taksi të qëre. Ku të shkon qaj kërë, ajo hymë me një kërë, të ku shkon qaj kërë një ke. Taksi si do të okej. Shkon e me kërë, nalët, hinë me një market, ky nalët për mas me kërë, pret, e shumë taksistje. Hinë, dele e për marketi, ty për kërë njësët dika, njësët edhe ky, për mas. Nalët ajo, hinë me një hotel diçka, del për hoteli, ty për kërë, taksisti, grrrr, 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 si lezë. Type që ka mujtë me njekë mo, të në Allah seri. A ju kanë lakë shpejtësica të gjithoj në zoj, nuk e divesh taksisti si ka dhe. Valoj, po. Qype u për njeri ku? Do me thonë, du të më konë shumë i keqë për me keqë i ka qëtë. A los i lezë. A, veri fa. A ke e mirë, Xheki, si fore? A ke solide? Shumë e mirë, shumë. Jo solide, për te. E, për te solide. Se shumë më vlenë për shtypje që të forët. Dhe mu shumë. Do që se që të anallin vëtë.